Lëvizja socialiste për integrim premton uljen e taksës të ardhurave për punonjësit dhe bizneset 8-10% nga 23% që është aktualisht. Gjatë një bashkëbisedimin me qytetarët në Facebook, kryetari i LSI-s Petrit Vasili e cilësoi këtë taksë absurde. Ne kemi premtim shumë të qartë. Të gjitha ata persona që shpërblehen mbi 350 mijë lekë të vjetra, duhet të jem shumë i qartë në gjithë dhe deri në 2 milion, ku mesatarisht ata taksoheshin 20%, taksa e tyre do tjetë vetëm 8%. Pra e ulim dy herë gjysmë këtë taksë që u takon disa mira profesionistëve. Ndërsa, ata që paguhen mbi 2 milion lekë vjetra dhe që tatoheshin në mënyrë absurde për 23%, taksa do të tyre do të re e propozuar nga LSI do të jetë vetëm 10%. Vasili pranoi se premtimi kësaj majorance për 300 mijë vende pune është një premtim i pambajtur, por garantoi se programi i LSI-s për punësimin nuk është thjesht një premtim elektoral dhe se 100 mijë vendet e punës të premtuara nga LSI-ja do të jenë reale.